përket thot Ibn Hasani, radiallahu anhu, thot se një dit ishim me disa shok duke hangër ushqim. Përket çështja risku të tham dorën Allahut, se ajo është në i ka qelë buzët, nuk është kovaci Allah së të ndershëm. Thot ishim të hangër ushqim, vjen një macë dhe ja apëm një kashore bukë, ja gjujmë. Tha shkoj, u këthi për zdi, tha prapë për ja japëmi. Tha teri sa u këthi maca 5 herë, u quditëm. Tha me eja të shkojmë, të pasojmë apo të përcjelmi macën, qka pëndodhë me ketë. Tha të kemi shku dhe hinke maca me një shtëpi të prishur apo një vend i dërmum. Tha ati ishte një macë verbat, tha kjo e mirë ku shqimin prejte na, ja qoj ke asoj macër të verbët. Ku shemsoj Allazër të ndërshëm, këtë macët ja qënë asoj macës të verbët, a nuk është Allah subhanahu wa ta'ala.